Dashi, sot je direkt dhe i guximshëm në flirt. Nuk humbet kohë me lojra, nëse dikush të pëlqen do ta kuptojë menjëherë. Demi, flirti yt sot është i ngadaltë, por shumë joshës. Një buzëqeshje apo një përpjekje e vogël mund të të lërë shumë përshtypje. Binjakët, je mbreti i komunikimit. Mesazhet, batutat dhe bisedat e zgjuara do të jenë arma më e fortë sot. Gaforja, flirti yt vjen përmes ndjeshmërisë. Dikush mund të të afrohet sepse ndihet i kuptuar pranë teje. Luani, sot shkëlqen dhe vështirë ta kalosh pa u vënë re. Admiruesit nuk do të mungojnë. Virgjëresha, mund të dukesh i rezervuar, po sot një person do të vërë re anën tënde delikate dhe integruese. Peshorja, je shenja më flirtuese e ditës. Harmonia, eleganca dhe sharmi yt të bëjnë të parezistueshëm. Akrepi, je shenja më pasionante e ditës. Intensiteti, misteri dhe tërheqja jote mund të bëhen një takim të paharrueshëm. Shigjetari, sot tërheq njerëzit me humorin dhe energjinë tënde spontane. Flirtet e papritura favorizon. Bricjapi, i qetë por shumë tërheqës, mund të të afrohet pas një kohe që të ka vëzhguar në heshtje. Ujori, origjinaliteti yt bie në sy, një njohje e re mund të nisë krejt rastësisht. Peshi, romantizmi yt sot është arma e fortë, dikush mund të emocionohet nga ëmbëlsia jote.